informacionit. Klodiana Lale na sjell më shumë informacion. Klodi, të përshëndes. Çfarë informacione është të tjera ka rreth kësaj ngjarje? Për shkak të procedurave arbitrare, sipas Po Daliana, përshëndetje. Prokuroria e Vlorës ditën e djeshme thuajse në përfundim të orarit zyrtar ka përcjellë për ndërtim të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dosjen penale ndaj Fredi Belerit, i cili sapo është zgjedhur nga në 14 maj sekretar i bashkisë së Himarës, ndonse ai ndodhet prapa hekurave si dyshuar për veprën penale të korrupsionit në zgjedhje kryer në bashkëpunim. Pak ditë përpara se sa të zhvilloheshin zgjedhjet vendore të 14 majit, policia dhe prokuroria e Vlorës firmosin një urdhër arrest për Fredi Belerin dhe një nga bashkëpunëtorët e tij, Paneli Kokaveshi, të cilët dyshoheshin se kishin ndërhyrë dhe kishin paguar para kundrejt votave për subjektin e tyre politik, pra për zgjedhjet ku Fredi Beleri kandidonte për kryetari i bashkisë së Himarës. Dhe ditën e shtunë, pra një ditë përpara zgjedhjeve, prokuroria e Vlorës vendosi të caktojë masën e sigurisë arrest me burg për të dy. Fredi Beleri u përball me gjykatën në një seancë ku ndoqi nga afër edhe ambasadorja greke në Tiranë, ndërkohë që bashkëpunëtori i tij u njoh me masën e sigurisë në ambientet të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ku ishte transferuar për shkak të problemeve shëndetësore që ai paraqiste. Duhet theksuar që krahas masës së sigurisë, prokuroria e Vlorës ishte detyruar ta përcjellte dosjen për në SPAK, përderisa gjykata vendosi ta kalonte për kompetencë të kësaj prokurorie, duke arsyetuar se bëhej fjalë për korrupsion zgjedhor dhe në kushtet kur bëhej fjalë për një subjekt që parashikohet nga ligji siç është edhe kandidati për kryetar bashkie. Por ndonse ishte në burg, Fredi Beleri u zgjodh kryetari i bashkisë së Himarës, e tashmë mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë me të nga drejtësia shqiptare dhe nëse ai do ta ushtrojë këtë funksion apo jo, pra funksionin e të zgjedhurit vendor, sepse prokuroria e posaçme është e detyruar sipas ligjit që brenda fatit 10 ditor ti drejtohej gjykatës me kërkesën për caktimin e masës së sigurisë për Fredi Belerin, sapo zgjedhur kryetari i bashkisë së Himarës, ndonse me një rezultat shumë të ngushtë me 19 vota përpara rivalit të tij në garë, dhe gjykata do të rivlersoj masën e sigurisë për të. Nëse ai do të vijojë të jetë në masën e arrestit me burg, pastaj hap pas hapi duhet parë se si do të veprohet nëse ai do ta ushtrojë detyrën për cilën është zgjedhur. Nga ana tjetër, duhet theksuar se prokuroria e posaçme mund ta shtrijë hetimin e saj dhe mund ta zgjerojë këtë hetim edhe për raste të tjera ku dyshohet se personazhet e përfshirë mund të kenë kryer edhe raste të tjera të shitjes së votës. Duhet theksuar se sipas hetimeve të kryera nga prokuroria e Vlorës, se rezultonte se përmes një bashkëpunëtori të policisë ishte rënë në kontakt me kandidatin për kryetar bashkie, tashmë kryetar i zgjedhur zotin Fredi Beleri, kishte biseduar me të dhe i kishte dërguar atij një listë me emrat e disa votuesve duke pretenduar se ata do të votonin për të në këmbim të parave. Fredi Beleri, pasi i kishte kontaktuar këta qytetar, kishte vendosur që si pas hetimeve t'i jepte një shumë për i 400.000 lekësh, pra për 8 vota, 50.000 lekë të vjetra për secilin person, dhe e kishte orientuar të infiltruarin e policisë që shkonte dhe të takonte për të marrë parat tek bashkëpunëtori i tij, Paneli Kokaveshi. Në momentin që infiltruari ka marrë parat, policia ka ndërhyrë duke bërë arrestimin e tyre, ndërkohë duke sekuestruar edhe shumën e parave prej 400.000 lekësh të vjetra, ndërkohë që të infiltruarit për shërbimin që ai kishte bërë, por edhe për faktin se do të votonte në favor të tyre, ishte premtuar një shumë prej 300 eurosh. Ky është fakti penal për cilin dyshohet Fredi Beleri, por megjithatë, sikurse theksova dhe më herët, prokuroria e posaçme mund ta zgjerojë rrethin e hetimit për të parë nëse nga përgjimet apo vëzhgimet mund të dalin detaje të tjera apo për raste të tjera të shitjes së votës. Brenda fatit 10 ditor, duhet që Fredi Beleri të dalë përpara gjykatës së posaçme për të njohur me masën e sigurisë. Nga ana tjetër, arrestimi i tij sigurisht që krijoi dhe pati solli debate të forta mes Tiranës zyrtare dhe Athinës, pati reagime në nivelet më të larta të drejtimit në Greqi, sepse sigurisht ata pretenduan dhe patën reagime të shumta, sepse sipas tyre Fredi Beleri ishte arrestuar pa prova. Nga ana tjetër, kryeministri i vendit pati një gjutë ashpër ndaj kandidatit Fredi Beleri, megjithatë është drejtësia që do të thotë fjalën e saj, edhe pse duhet thënë që arrestimi i kandidatit për kryetar të bashkisë së Himarës, tashmë i zgjedhur në zgjedhjet vendore të 14 maj, do të jetë një temë nxehtë debati mes Shqipërisë dhe Greqisë. Po Daliana? Klodi, të falenderoj për të gjitha këto detaje që përcollën në studio.
Faleminderit juve. Arestimi kandidatit fitues të koalicionit Bashk Fitojmë për Himarën Fredi Beleri vjen të jetë në fokus të Greqisë. Media fshinje bëjtë ditur se sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Jashtme të Greqisë, Teoharis Lelakos, kam bëritur këtë paradite në Shqipëri, ku pritet të takohet me Fredi Belerin. Për më